ndoshimsho i bën të papriturën Florianës. Çfarë ndodh me ata të dy? A do të ndahen vallë? Bruno ka qenë i ftuar në një emision ku një ndër pyetjet më pikante dhe thumbuese të moderatores ka qenë: Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Që Bruno duhet të telefonoj të dashurën e tij Florianën dhe t'i thot asaj se është kthyer tek ish partnerja e tij dhe ata të dy duhet të ndahen. Por si e ka pritur Floriana këtë gjë? Padyshim që ajo është mërzitur shumë madje edhe e ka ofenduar Bruno në telefon. Por pasi e ka kuptuar që gjithë kjo është një shaka, me siguri Bruno do të ketë ngrënë një të bërtitur ose një të sharë tjetër. Të shohim reagimin e të dyve se si do të jetë pas kësaj shakaje jo mjaft të këndshme për Florianën.